Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls drejt për drejt në studiot e Koavizionit do të flasim për transformimin e FSK-së. Në fakt do të kemi ushtri kur do të bëhen ligjet, çka do të ndryshoj dhe shumë gjëra tjera. Në fakt edhe do të votohen se si shpesh qeveritë tona e kanë prunë tavolinë dhe në fund janë tërhequr nga presionet e ndryshme. Për këtë arsye sonte në emisionin Puls të ftuar janë kryetari i Komisionit për Siguri dhe FSK-së Haxhi Shala, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Burim Ramadani-Zv.Ministër i FSK-së, mirëmbrëma zoti Ramadani. Mirëmbrëma. Dhe Skender Perteshi nga Qendra Kosovare për Studimet të Sigurisë, mirëmbrëma zoti Perteshi. Zoti Ramadani, a keni jetë miro pishmën se qeveritë e kaluara apo do të vazhdon transformimi i FSK-së? Po mendoj se është krejtësisht e qartë se kjo do të vazhdojë, do të kryhet. Sipas krejt vlerësimeve, sepse është edhe zoti Shala këtu. Procedura parlamentare dhe gjitha, ky vetë e përmbyll votimin e ligjeve, e përmbyll edhe në hyrjen fuqi të tyre, dhe kështu fillon procesi tranzicioni pasaj që do t'i merr pak më shumë kohë si proces, por mandati ushtarak dhe mbrojtës për FSK-n i jepet në momentin kur ligjet hyjnë në fuqi, pra kur dalin gazetë zyrtare, prej atij momenti Kosova e ka forcën e vet ushtarake dhe mbrojtëse. Nuk ka as pishman, as tërheqje, as në shenjë kjo pyetje, se si shpesh në ndodh, sidomos me FSK-n ka ndodh para qeveria kaluar që presidenti që i mori dokumentat në duar dhe erdhi tha po e bëj ushtrin, pastaj u tërheqte, kësi gjëra duhet me qenë shumë korrekt. Edhe iniciativa e presidentit vitin e kaluar e ka ndërtuar në momentum tjetër, e cila pasaj ka kërku sigurisht shumë angazhim për me orë këj moment që me u bo këto të ligje. Zoti Shala, ju si komision, ku jeni me ligje, a i keni studiuar dhe çka thonë? Mefail, faleminderit. Ne mbas ndëgjimit parë dhe votimit parë të këtyre ligjeve nga seanca, nuk kanë sjellë në komision. Komisioni me të marrë ligjet nga ndëgjimi i parë, kemi krijuar një grup punës, i cili merret me shqyrtimin e gjitha ligjeve. Grupi punës e ka bën planin, në thirrë planin operacional, ose një plan i cili është marrë me këtë ligje. Kemi pas 2 ndëgjime publike, një në Prizren dhe një në Çarllavic. I kemi marrë inputet e qytetarëve. Më falë, çka po mendojnë komunitetit turkët, kur po bisedoni për FSK-n? Tash dhe kështë dalë të inputet e qytetarëve lidhur me këto. Për kosovarët e dim që shqiptarët, por aja që është me rëndësi që të gjitha komunitetet janë pro transformimit ose pro kësaj detyre që kemi marrë si kuvend nga Qeveria e Republikës Kosovës. Të gjitha inputet, tash i ka grupi punës, është duke i shqyrtuar inputet. Njëkohësisht i kemi edhe komentet e deputetëve, të thotë në ndëgjimin e parë kanë dhënë disa deputet komente rreth këtyre ligjeve, dhe besoj që shumë shpejt grupi punës do ta përfundon punën e rishqyrtimit të këtyre ligjeve dhe do t'ju sillen komisionet të përhershme. Dhe mas komisionit të përhershme prapë do të sillen në komision dhe komisioni e procedon në ndëgjim të dytë. Sa mund të zgjasë kjo zoti Shala? Kjo mund, sipas rregullores të kuvendit, për 2 javë mund të përfundojnë të gjitha këto procedura. Këtë javë e ka dhe grupi punës, javën tjetër i dërgohet komisionet të përhershme. Ato me rregullore kanë 2 javë me i përfundu, po mund të përfundojnë edhe 1 javë dhe ditë. Do të thonë për 20 ditë është e mundshme të përfundon si proces. Edhe unë besoj që në fillim të muajit dhjetor, mesi muajit dhjetor, këto ligje do të procedohen në ndëgjimin e dytë dhe do të përfundon çështja e kuvendit. E mbasari mbetet presidentit të nënshkruaj edhe. Pse nuk dihet e nënshkruar, apo thonë? Po mundën me qëllimu në votim jashtë vendit. Po se këtu tash pak edhe i notët politike që janë shumë interesante. Zoti Perteshi nga Qendra Kosovare për Studimet të Sigurisë. Si e keni pak gjithë këtë punë që është bërë pra me këtë qeveri kur kemi pas biseduar edhe para 2 vite këtu që keni qenë zëshëm që të bëhet si mas me ndryshimet kushtetuese, por ja që nuk ndodhin këto gjëra. Na prej 2015 kemi insistuar me ndryshim të ligjit se qysh në atë kohë kemi lansuar një ulëmtim
që i ka parapo pengesat që kanë marrë për ndryshime kushtetuese, po edhe nëse analizohet plani atësorit, edhe në atë kohë mendu kur startu plani atësorit që ka me pas pengesa me bëu transformimin e FSK-së nëpërmjet ndryshime kushtetuese dhe është lënë hapësira. Edhe në planin atësorit është lënë hapësira në Kushtetutë Kosovës kur është startu që në çfarë do dështime që mund të ketë në transformimin e FSK-së ose ngritjen e kapacitetit aktual të FSK-së, rritjen e tyre, bëhet me ndryshime ligjore sepse na e dim qëndrimin e komunitetëve, deputetëve, jo vetëm komunitetëve, deputetëve sidomos disë sërbe lidhur me transformimin e FSK-së. Për dallim për iniciativave tjera, iniciativa e fundit duket serioze, edhe tjerat kanë qenë, por më serioze. Është më e koordinuar edhe me opozitën, është më e koordinuar edhe me kuvendin edhe me ministritë e linjës, edhe është më e koordinuar edhe me partnerë ndërkombëtar. Kur tham me partnerë ndërkombëtar, s'po tham vetëm me NATO-n apo BE-n, por është më e koordinuar me shtetet me të cilat kemi marrëdhënie strategjike, të cilat kemi partner strategjik, kryesisht po lidhen me Shqipërinë, Kroasinë edhe me SBO-n, që janë shtetet që realisht kanë me ndërtu FSK-n, si proces ka qenë. Po ashtu ka qenë një proces konsultativ, edhe me shoqërinë civile, janë duke organizuar debate edhe me komunitetin serb, debatin Prizren që është bërë, që po me bën Greqë, edhe që është bën Greqanis, po mos harrojmë që për këtë proces ka pas debate. Me siguri kujtohet Burim, na kemi organizuar debate për këtë temë, për transformimin e FSK-n nëpërmjet ligjit. 4 debate gjithsej i kanë organizuar në atë kohë. Do të thotë nuk ka ndonjë ai argumenti sidomos i partnerëve ndërkombëtar që duhet shterën gjithë mekanizmat edhe të konsultimit publik, edhe me komunitetet pakisë, janë harxhuar. Sipas juve nuk ka pas ndonjë arsyetim nga ndërkombëtarët, po vetë zvarritën det pajtohen komunitete të tjera që jo është si proces, është proces i ndihshëm. Po. Se FSK-ja është, do të ndërtohet një fort me standarde demokratike dhe është mirë me marrë perspektivat të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë sepse janë qytetarë barabartë të shtetit. Mirë, po janë harxhuar se argumentet kryesore ndërkombëtare ka qenë të harxhohen gjitha argumentet derisa të gjen ndryshim i ligjit. Provohet me do të thotë dëshmëria e deputetëve serb, nuk e kanë përkrau. Konsultohen paktën komunitetet që çka do t'i prat. Nuk ka qenë vetëm arsyeja që komuniteti më përkrahashin në debatet. Po arsyeja kryesore ka qenë nëse Serbia thotë që FSK-ja është rrezik direkt edhe për qytetarët serb që jetojnë në Kosovë, po edhe për Serbinë direkt. Ideja kryesore e debateve ka qenë jo me i bind me pranu fundja, po me i tregu që FSK-ja ofron mundësi të barabarta për gjithë dhe është kontribuesi i sigurisë. A ka ndonjë mangësi që nuk po bëhet me ndryshime kushtetuese apo ushtria nuk do të ketë ndonjë telash? Çka do t'i mungojë nëse bëhet me ligj? Apo do të dallimi vetëm nëse bëhet me ligj ose vetëm me emrin. Në aspektin e kapacitetit, edhe të bëhet ndryshimet kushtetuese, kapacitetet edhe ndryshimi i transformimit FSK-s po bëhet në bazë të rishikimit strategjik, edhe rezultatet që kanë dalë për rishikimi strategjik të sektorit të sigurisë që është bërë në vitin 2014-15. Mirë, po gjithçka sepse edhe kushtetuta në asnjë ushtri në botë nuk ja përcakton kompetencat, pajisjet që kanë me përdor madje edhe as numrat. Është një doktrinë, është një dokument bazë që jep mandatin se çka realisht ka një fortë mbrojtëse në shteti, ndërsa detajet gjitha rregullohen në bazë ligjore, por më shumë rregullohen me dokumente të tjera në ligjore, sikur që kanë me përcjell ndryshimin e ligjit FSK-s momente që miratohen. Faleminderit. Zoti Ramadani, kthehemi pak tek ushtria e ardhshme, pra momentin që votohet. Cilat janë ndryshimet që priten të ndodhin dhe cilat janë kompetencat për mbrojtjen e vendit, armatimin çfarë kanë të drejta kanë. Pra, na i tregoni pak për këtë fushë, për na interesan. Ushtria e Kosovës, cilat kompetencat do t'i ketë? Forca e sigurisë në tash mandatin mbrojtëse dhe ushtarak i ka 4 detyra sipas ligjeve që janë në procedim, pra do t'i ketë 4 detyra themelore. Ajo është mbrojtja e integritetit territorial të vendit, është mbështetja për autoritetet civile, është mbështetja qendrore dhe misionet paçruese jashtë territorit, pra misionet e mbështetjes paqes jashtë Kosovës. Këto janë 4 detyra themelore. Mbrojtja e integritetit, mbështetja qendrore, mbështetja e autoriteteve civile dhe misionet paçruese. Pra janë 4 detyra themelore që i ka secila ushtri e botës, secili shtet në botë. Sepse janë elementet përbashkëta, sikurse besoj është i qartë, pavarësisht se emri nuk ndryshon kësaj radhe, dhe mbetet forca e sigurisë Kosovës, sepse është emër kushtetues, asnjë kufizim kësaj force, këtij institucioni nuk do t'i vendoset
as në doktrinë, as në mënyrën e modelit të leadershipit, as në sistem të armatimit dhe as në pajisje. Çka ka të drejtë të pajisjet? Ka të drejtë gjitha pajisjet dhe sistemin e armatimit dhe armatimin për detyrat që i ka. Dhe prapë, po e kthej me qëllim, detyra mbrojtja e vendit. Detyra është mbështetje për autoritetet civile. Dhe për këto detyra, FSK-ja do të gradualisht, pra sepse ekziston një plan 10-vjeçar, për këtë do të do të pajisjet me gjitha pajisjet, sikurse edhe sistemin e armatimit, që e bën kredibile, forcë kredibile, dhe të gatshme për të kryer detyrat e veta. Dhe këto detyra janë ligjore dhe kushtetuese sigurisht. Çka do të ndodhë më tutje? Më tutje sigurisht që numri do të rritet, do të dyfishohet realisht, sipas vlerësimeve të rishikimit sektorit sigurisë, që është bërë gati 5 vite më herët, numri i pjesëtarëve aktiv të FSK-së do të jetë 5.000, dhe i pjesëtarëve rezervë do të jetë 3.000. FSK-ja do të ketë 3 regjimente, pra është në sistemin ose modelin e regjimenteve e planifikuar. Pastaj do të jetë edhe garda kombëtare, e cila do të përbohet prej 80% pjesëtarëve rezervë dhe 20% pjesëtarëve aktiv. Është komanda e tradokut ose e trajnimit edhe doktrinës, komanda e logjistikës dhe në total do të ketë riorganizim dhe do të ndryshohen me ato organogramat e brendshme, do të ndryshohet gjithçka pra. Po sigurisht, tash nuk e di nëse jetë gjithçka në detaj, por modeli është i ndryshëm, forma e funksionimit është e ndryshme dhe sigurisht që në periudhën 120 ditëshe, pra prej ditës kur hyn ligjet në fuqi, janë 120 ditë të përgatitjes së këtij tranzicioni. Dhe gjatë kësaj periudhe do të ndodhin përgatitjet, regulativat, vendimet e domosdoshme të parat për futjen në sistem të FSK-së dhe Ministrisë së Mbrojtjes, sepse Ministria e Mbrojtjes do të ketë riorganizim, do të ketë edhe FSK-ja riorganizim. Çfarë riorganizim do të jetë për juve, për ministrinë? Edhe Ministria, sepse Ministria do të merr rol dhe përgjegjësi për planifikimin edhe zbatimin e politikave të mbrojtjes, që nuk ka qenë asnjëherë deri më tani, në aspektin strukturor të brendshëm të aspektit organizativ, do të ketë riorganizimet sipas detyrave dhe kërkesave apo nevojave, është pjesë jo vetëm administrative, ndryshim jo vetëm administrativ, po do të jetë ndryshim strategjik i vendosjes së politikave dhe përcjelljes së tyre. Kjo do të jetë në këtë fazën, ose përgatitja për këto do të jetë në këtë fazën 4 mujore, pra këte 120 ditëshit, 3 mujore faktikisht, dhe pasaj fillon pjesa e matutje. Dhe kjo 10 vjetë që pasaj për FSK-n ndohet në 3 faza, në fazën 3+3+4 vjeçare. Do të bisedojmë për këto 3 faza se çka? Po, në cilën do të rriten deri në funksionalizim plot ose shpallje plot të kapaciteteve operacionale të kapaciteteve të reja, sepse FSK-ja do t'i mbajë kapacitetet që i ka. Dhe kjo është jashtëzakonisht me rëndësi, sepse është e nevojshme për sigurinë në Kosovë, për mbështetjen e autoriteteve civile, për marrë vetëm shembull çështjen e nevojës së kapacitetit për deminim. Në Kosovë ka jashtëzakonisht shumë hapësira dhe lokacione të dyshuara për mbetje të minave dhe materiale tjera ose materiale tjera, pajisje tjera eksploduese, dhe si e tillë FSK-së ose Kosovës ndoshta i vijnë edhe disa vite me radhë për të arritur që ta shpallim Kosovën të lirë ose të pastër prej minave. Kjo ndoshta i merr 7-8 vjet kohë, sepse është punë jashtëzakonisht e ngadalshme. Ndoshta më shumë. Pra ka kapacitete të cilat edhe të tashme do të vazhdojnë. Pra armatimi nuk është i limituar me list dhe mund të ketë armatim të rënd mjetet sipas detyrës. Po, për mbrojtje veç armatimi i rënd ka të drejta këtë. Sigurisht, sipas detyrës, për gjithçka që i duhet për mbrojtjen e vendit. Dhe për mbrojtje të vendit mundet më përdorë edhe raketa.
Ekzistojnë, nëse flasim për kufizime, ekzistojnë vetëm kufizime buxhetore. Dhe ato kufizime të kohës. Sepse tash mund të morrim shumë, themi donacion ose para prej buxhetit, edhe të blejmë çfarë do lloj pajisje, po ajo pajisje mbetet me vitet tona në depo, sepse s'ka kush ta përdor, sepse duhet personel, duhet trajnim, duhet shkollim, duhet testim, prova, ushtrime të ndryshme, të cilat shkojnë me vitet tona. Faleminderit. Zoti Shala, e ndëgjuam zëvendësministrin ku na tregoi për këtë edhe ju veç e dini pasi kanë ardhur ligjet e kjo se cilat do të jenë kompetencat e FSK-së për juve dyve. Ishte një deklaratë shumë interesante e KFOR-it që do të rishqyrtojmë pozicionin brenda vendit. Kjo edhe për burimin e kjo, po për juve dyve po ndëgjoj njëherë. Po. Kjo është e domosdoshme për kohën që vjen, sepse me të vërtetë po ndryshohet diçka. Po ndryshohet sepse po krijohet një forcë mbrojtëse brenda territorit ku deri tash kompetencë ka qenë e KFOR-it. Po kjo nuk do të bëhet me njëherë në moment që votohen ligjet, po ko pas kohë do të vijë koha që ata do ta rishqyrtojnë, është i nevojshëm gjithë kjo forcë në Kosovë apo në Kosovë, sepse veç po fillon krijimi i një force të re e cila besoj që mëna 3 vite apo 4 vite do të arrijë të merr disa kompetenca të KFOR-it. Në moment që arrit të merr disa kompetenca të cilat i mban se të KFOR-i, që shika edhe më herët që shika për shembull shkollë, po jo me një herë shëtimi i kësaj strategjie, sepse FSK-së i nevojitet kohë për të përgatitur. Qysh nga personeli, nga dokumentat bazike, si që në rregullore, udhëzimet, gjitha ato, kanë me pas punë jashtëzakonisht shumë në përgatitjen e personelit dhe përgatitjen bazike të dokumentacionit të cilat do të vepron Forca Sigurisë Kosovës. Në moment që KFOR-i vetë i shiqon që Forca Sigurisë Kosovës është e gatshme të merr disa kompetenca të tjera, ai fillon të rishqyrton edhe misionin e vetë në kuadër në Bruksel. Edhe kjo ka qenë edhe deri më tash nga KFOR-i kemi marrë për shembull deminimin, që do të qendra e situata ka qenë çdo herë në KFOR, moment që në përgatitjen e institucioneve tona ta kenë këtë kompetencë, jo kanë dhënë. Edhe kompetenca tjera fillon gradualisht edhe mirë, sepse në asnjë vend, në asnjë mision paqësisht të gjitha organizatat që marrin nuk kanë shku për të mbetur gjithmonë aty ku janë. Ajo që është me rëndësi është se edhe këto ligje të cilat po krijohet ushtria janë në pajtim me kushtetutën. Nuk ket kurrë jashtë kushtetutës, sepse edhe kushtetuta thotë në nerin 26 më duket, tregon për Forcën e Sigurisë së Kosovës, po kur vjen te mandati thotë mandati rregullohet me ligj. Kjo është e rëndësishme, që nuk e di edhe pse kemi pritur deri tash, po për shkak edhe të rrethonave që përmeni më herët. Kolega ofër me ende pa u pjekur disa kushte, ende pa u shtrirë disa burime komunikimi me qytetarët tonë, për shembull para një viti, 2 vite ku ka qenë iniciativa e presidentit, komuniteti serb nuk ka qenë i gatshëm. Jo tash politika, tash po flas për qytetarë. Ndoshta s'ka qenë e gatshme të thotë po, jemi të gatshëm ose po e dëshirojmë një ushtri. Sot i kemi mbas të opinionin mbi gjatë 4% të qytetarëve serb që pajtohen me formimin e ushtrisë sepse kanë pa në disa elemente ku kanë pas ata nevojë në vërshime apo në zjarre apo në Forca e Sigurisë ka qenë edhe në fshatat ku janë të banuar me serb. Edhe në ndëzimet publike ku kemi pas opinionin jashtëzakonisht të mirë. Rinia kanë kërkuar bashkë me Komisionin të shkojmë të vizitojmë Forcat e Sigurisë Kosovës. Kanë pyetur se kur mund të konkurrojmë për të qenë pjesë e Forcës së Sigurisë. Gjitha këto edhe para ndërkombëtarëve, edhe para vendorëve, para politikës, tash në këtë rast listës serbe, kanë dëshmuar që komuniteti serb është i gatshëm të jetë pjesë, ka qenë çdo herë pjesë e FSK-së, por është i gatshëm të jetë pa marrë parasysh presionet që kanë pas ata që kanë dalë disa pjesëtarë nga FSK-ja, kemi një numër edhe më të madh. Këtu është Ramadani-Zv.Ministër, mund të më na tregu që kanë shprehur shpresën të jenë pjesë e FSK-së. Është shtrirë edhe ky Burim që Serbia mos thotë që komuniteti serb nuk do të jetë pjesë e FSK-së, e ka pa vetë faktorë ndërkombëtar. Zoti Perteshi, si e sheh këtë deklaratën e KFOR-it, komandantit KFOR-it për rishqyrtimin e pozicionit të KFOR-it pas kësaj? Rishqyrtimi, deklarata e komandantit KFOR-it nuk ka thonë që do ta rishqyrtojmë pozicionin e KFOR-it në Kosovë.
ka thonë të rishqeqojnë pozicionin e këforit ka shifë FSK-s. Ka shifë FSK-s aktuale. Sepse mandati i këforit është rregulluar me rezolutin 1244, ndesh pajtohemi, ndesh nuk pajtohemi, pa ndryshuar rezolutin 1244 ndryshon mandati i këforit. Mirë po, ka mundësi që na me punën që mujmë me bë. Kur thamë na po flas qofsh është një qofsh qeveria, me punën që mujmë me bë në Kosovë, mujna me bë këforin të panevojshëm. Çfarë nuk kupton? Nëse FSK-ja zhvillohet bazë planit, nëse FSK-ja dëshmon që është një forcë profesionale, gatshme marr kompetenca, shtetet partnere, diskutojnë bilateral me shtete, mujmë të regu që këfori është i panevojshëm në Kosovë dhe ata mujmë të rejtë trupat e veta për Kosovës. Njëjtë e ka bëu për shembull këfori britanik kalumën, njëjtën është të bëu këfori gjerman tash, njëjtën e bojnë tjerë. Sa më shumë që na ti bindim ata që jem gjendje me marr kompetenca për sektorin e mbrojtjes, jo të sigurisë, mbrojtjes, aq më pak mujmë me bot pa nevojshme prezencën e këforit në Kosovë. Mundën me lënë ashta 100, 200 ose 300 ushtar, më shumë për trajnim me këshillime për vetë FSK-n. NATO-ja do të ndryshon qasje ndaj FSK-s, do të më ditë që NATO-ja nuk është gjendje me thonë që e pranojmë ose jo ndryshimin e FSK-s, sepse ata janë status neutral, kanë një qasje neutrale ndaj Kosovës. Na dim që NATO-ja si organizat nuk je shtete, por shtetet njohin shtete. E shumica mbi 90%, 95% e shtete anëtarë të NATO-s e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës, po ashtu të njëjtat shtete e përkrojnë transformimin e FSK-s me ligj për një mandat të shtohet një mandat i ri, do thotë një mandat mbrojtjes, që nuk është ndonjë problem i madh nëse FSK-ja zhvillohet, po ashtu edhe nëse FSK-ja zhvillohet, kalojnë pritet dikon qajtë, 10 vjet, me marr mandatin, ose KPO-t prap me i... Kështu që në shkaj këgja kjo shteti jonë me transformime këgja. KPO-ja fundit, do thotë, kapacitet plota operacionale se i ka bën 2012, tash presim qëtët e fundit tjetë s'ka nevojë më pas. Po ndryshime zakonisht ka, po tjetë e fundit, kështu që FSK-ja dhe këfori nuk i pengojnë njëna tjetrën me Komisionin Kosovë, veç se kanë me përkra njëna tjetrën për me kryeni Ramadani. Shëne, sepse ka gjithmonë dilema ose kanë edhe konfuzione, cilat ndojherë ngritin me qëllim, ndojherë ngritin për shkak të një deklarat ose disa deklaratave. Spori është ti për e qartë se ne, si qeveria e Kosovës, respektojmë mandatin e këforit dhe prezencën e këforit në Kosovë dhe për cilën jo vetëm që respektojmë në aspektin formal dhe juridik dhe praktik po ashtu, por për ne është e mirë se ardhën prezenca e këforit për të rjetën. Në pjesë tjetër e prezencës, që është jashtëzakonisht e rëndësishme, është prezenca e NATO-s, sepse këfori është misioni i udhëhequr nga NATO, po është misioni i OKB-s. Ndërkaq prezenca tjetër ose ekipi tjetër i NATO-s është NALTI, ekipi këshillues dhe ndërlidhës me NATO-n, i cili tash për tash funksionon në Ministrit FSK-s dhe me FSK-n, dhe ka mundësi që ta zgjerojë aktivitetin e vet edhe me institucione tjera sigurisë dhe të emergjencave, dhe kjo me policinë, me emergjencat, me Këshillin e Sigurisë Kosovës. Kjo është një hap tutje në këtë bashkëveprimin e zgjeruar që ka Kosova me NATO-n. Mandati i këforit është i ndërlidhur me kushtet e sigurisë dhe jo me data, me procesa apo me veprime. Nëse kthehemi prap ose kohën prapa, para 20 vjetë, rreth 20 vjetë, këfori ka pasur 50.000 trupa në Kosovë. Sot ka dikon 4.500 trupa në Kosovë. Mandatin e ka të njëjtë, fuqinë reale në kuptimin e mandatit dhe forcës për përdërim të saj e ka të njëjtë, por se kushtet ambienti sigurisë është në përmirësim me sipër, kryesisht me rritjen e institucioneve vendore. Ajo që ka për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme, është që FSK-ja, sikurse ka filluar gjatë këtij mandati, të vazhdojë edhe mandatin e ri ushtarak dhe mbrojtës, të bashkëveprojë në të gjitha detajet. Po, kjo ka modele të ndryshme. Ka vende dy ushtri në një vend. Jo, ka plot vende që kanë dy ushtri në një vend. Sepse pra po flasim për zonat konfliktit, sepse unë po pyes çysh do madje edhe mas shumë vite për zonat konfliktit ka dy ushtri në një shtet, në Gjermani për shembull. Po në zonat konfliktit në Afganistan, në tjerat ka dy ushtri në një vend.
dhe ka modelet ndryshme për cilat ne punojmë që të angazhohesh. Ka është me rëndësi, është veprimin e operacione, ose operacionet e përbashkëta me des institucionet të FSK-së dhe të KFOR-it, që është një stad Haxhiu e din shumë më mirë se ne, sepse ka qenë pjesë e FSK-së, se çka nënkupton operacionet përbashkëta, jo vetëm servitje të përbashkëta. Dhe pjesa e dytë që është jashtëzakonisht me rëndësi, është që angazhimi i FSK-së në pjesën e ardhshme edhe jashtë vendit tjetë me model i cili e dëshmon që FSK-ja është kredibile edhe e gatshme si forcë. Në aspektin e brendshëm, as deklaratat për cilën unë kam jashtëzakonisht respekt për generalin Koçi, i cili ka pasur drejt në mbështetjen që i ka dhënë FSK-së vazhdimisht, madje edhe në aspektin krejtësisht praktik, janë çështje për cilat nuk ka me pas fare për thamë me përgjithësi asnjë problem mes Kosovës, sepse jo vetëm FSK-së, por mes Kosovës dhe KFOR-it dhe Kosovës dhe NATO-s, respektivisht NATO-t. Kjo është një proces i cili e rrit partneritetin, sepse tranzicioni është gradual, mos harrojmë, dhe kjo jep përgjigje, besoj më të mirën gjitha diskutimeve apo dilemave, sepse i merr 10 vjet kohë tranzicioni, sepse pasër ngritja e këtyre kapaciteteve duhet të jetë në standardet më të larta demokratike. Kosova nuk po krijon ushtri as kundër dikujt në rajon, as kundër dikujt në Kosovë. Kosova po krijon forcë vetë ushtarake për të përmbush kërkesat e nevojat e sigurisë së Kosovës. Dhe a merr kohë më shumë? Sigurisht shtetet, Gjermania për shembull e ka jashtëzakonisht interesant, që prej pas luftës së dytë botërore ka kalu në 4 tranzicione të ushtrisë vet, dhe gjitha kanë zgjatur deri në 15 vjet. Dhe nëse e masim kohën, i bie që për 4 tranzicionet zakonisht pasi kanë përfunduar tranzicionin, mas 5-10 vjet kanë filluar një tranzicion tjetër. Dhe pse? Sepse ndryshojnë ambienti i sigurisë, ka ndryshuar kompleksiteti i ambientit rajonal apo global të sigurisë ndryshon, dhe pastaj ndryshon nevoja për kapacitete. Ushtrit janë gjithmonë në tranzicion. Ky tranzicioni tashëm është i mandatit. Çka do të ndodhë në javët e para pas miratimit? Çka do të ndodhë? Çu sheshati? Hajt. Se ligji po, çasja KFOR, FSK, Ministri i FSK-së. Jo, në kuptimin praktik do të ndodhë ndryshimi i mandatit dhe ndryshimi i nivelit të komunikimit. Kjo është pjesa kryesore. Po më intereson. S'ka frikë që do diçka. Jo. Ta qasim këto janë ndodhit mira, do më diçka e mirë që ndodh, pra ndryshon rritet niveli i komunikimit, i planifikimit të mbrojtjes, i planifikimit të përbashkët të mbrojtjes, sepse këto janë elemente që merr edhe shteti i Kosovës përgjithësinë ato. Ne jemi nuk të prohet asnjëherë me thonë që ne jemi vërtet me fat që kemi prezencë ndërkombëtare ushtarake. Kjo është një prej avantazheve në siguri kombëtare, pra shtetet që kanë sidomos shtetet që kanë dalë prej konfliktit, kanë prezencë ndërkombëtare ushtarake me kapitullin e 7 të Kartës së OKB-s, që është fuqi imponuese e paqes. Kjo është avantazh jashtëzakonisht i mirë për sigurinë kombëtare, për vendosjen e strategjisë sigurisë kombëtare si avantazh. Sepse kjo është një po pra, këtë pjesë ta mbulon për një kohë jashtëzakonisht gjatë një organizatë që është më profesionale dhe më fuqishme janë botë, dhe kjo na ka mundsuar. Arsyet ishin pyetjet se si do të funksionojnë një ushtri e cila është, i keni raportet jashtëzakonisht mira me ta, po ajo i përgjigjet rezolutës 1244, siç e përmendi zoti Perteshi, dhe një ushtri e re e një shteti i ri në një vend në 10.800 km2. Je po ushtarak aty. Jo, pyetja është, po e kupton se ka drejt sepse si do të ndryshojnë raportet atë, pastaj si do të jenë ato. Vetëm do të rritet niveli në kuptimin e planifikimit përbashkët, orientimit përbashkët, ndarjes së informatave, sepse kjo është po ashtu jashtëzakonisht e rëndësishme. Por flasim se rritet niveli i komunikimit ose ndryshon niveli i komunikimit në ditët e para.
Po kapacitetet pasaj shkojnë gradualisht duke pjesën e dytë të misionit. duke A do të shkojnë në veri? A do të kemi ushtri në veri? Zoti kryeministër e përmeni, që ne do t'i dërgojmë edhe në veri, apo do të ketë kazem se tash... Ata them ma qartë. Për me... A do të ketë kazerma, po vetëm prik nga këtu do të kontrollohet e gjithë territori. Se dallon ajo... Ushtria se cilët vend rrinë kazerma, nuk rrinë në teren. Po mirë, a do të ketë kazermë në veri, në atë 20% territori? Jo, është kazerma e Këforit, kazerma është në Mitrovic. Po, e dim ku, unë e thash tikon... Po pra, po nuk ka asë në pej kazermë. Nuk ka pej kazermë. Ka në Gjakovë se ka mbetur, në prezent ka mbetur për deminimit, për shembull. Po në pej nuk ka. Qa me bota është me thonë që në pej zguzëm me shku FSK? Mëse letë fort me pej. Jo, mëse na e dim që FSK zguzëm me shku në veri. Na e dim ato. Se zguzëm. Po nuk e kur. Sa herë që ka nevojë. Ja, nuk e ndalësh tjetër. E me shkaktu incidente, me pas probleme, me komunitet është tjetër. Nuk është ideja me pas probleme, se FSK-ja s'ban me pas probleme as prezent. Na është mirë mu lut me të kërku FSK-ja me intervenu në veri. Se nëse ka nevojë që për rrezikon dikush Kosovën në veri, deshën komunitetet FSK-ja reagon. Në që është mirë, mos mu lutë shumë me kërku FSK-ja me ndërhyn veri, sepse ndërhyn membro. Nuk e thama, do të jetë shase, thash. Që të shkoj, jo, nuk e tham për ndërhyrë, mos keq kuptomi. Jo, nuk po keq kuptomi, po mënoj që çdo prezencë FSK-s ku ka nevojë, ose ta ndihmoj komunitetin, ta ndihmoj komunitetin. Pra ato e thash. Notarët e FSK-s kanë bërë ushtria rrin kazerma, po kudo që është nevoja, kërkesat e autoritetet civile, komunitete, është gjendje me sepse pak ushtria pak e ndihshme. Edhe sot më kemi FSK në veri, kemi disa pjesëtarë të FSK-s që janë nga veri, janë në FSK. Nuk do të thotë që veç kazerma me konë që shkanë përpara që kanë vendus, nga cilat vende ka ku a komunizmit kjo ka qenë. Ka rrezik, shko atje dislokohet. Doktrina lindore, ajo është doktrinë lindore. Në atë kohë, para 5 vite, është një planifikim jashtëzakonisht i mirë, i gjitha kazerma ku mundun me qenë, batalionet e reagimit shpejt, vendosja atyre, përshtatja klime, trajnimit, hapësirat e tyre, për shembull batalionin një stëg. Cili është rreziki? Pse është vendosur një stëg? Për shkak të hapësirave edhe për shkak janë disa era të cilat fryjnë një stëg më shumë se të tjera vende. Ose një batalion tjetër që është në Mitrovic. Pse është vendosur në Mitrovic? Ose doktrina pse është vendosur në Ferizaj për shkak të botësit. Mundësia e shërbimit të rregullt ushtarak për ta shpytet nga shikuesit për 18 deri në 30, sepse këto ushtrit profesionale nuk e kanë më. Jo, nuk shumë mirë po se kanë. Kjo është mos por është borë e pambulueshme e buxhetit të Kosovës. E mirë. Kthemi pak tek a do të ketë ndryshime në grada, në staf pas konvertimit në ushtri të rregullt? Do të ketë mundësi më shumë. Sigurisht ka edhe proces të ndryshimit atë nivelit gradave, jo të individëve, po nivelit, sepse kjo kompletohet. Do të ketë shumë mundësi për gjithë njerëzit profesionistë që janë brenda FSK-s, ata që janë kadet tash, ata tjerë që do të jenë kadet do të fillojnë karrierën ushtarake, po edhe pjesëtarët tash, sepse do të ketë dyfishim të... A ka oficer të mësueshëm FSK-ja për transformim? Sigurisht që me rritjen e numrit... Po janë graduar shumë asja. Plani aty sa skema e oficerëve, që është shkriu në atë kohë nuk është shkriu për një fusë 2500 vetë. Ka për shembull 6-7 general, që mund me udhëheq një 5.000 deri në 10.000 trupa. Tash mund të ketë rritje të vogël, po të nën oficerëve, sepse pjesa më e madhe do të jetë kryesisht e përbërë nga në oficerët. Niveli mesëm i oficerëve është mirë i përgatitur, niveli i lartë jo. Ka nevojë me u trajnu, me ngritur në aspektin profesional. Jo, në aspektin. Shumica niveleve senior të oficerëve nuk janë ushtarak karrierës, për shembull. Jo, gabim. Nuk janë. Po flas po në kolonel major, në kolonelat, majorat, edhe generalet, të gjithë i kanë kryer shkollat e luftës në Amerikë, edhe në Angli edhe në Gjermani. Sepse është pozicion që duhet me qartësu. Nëse që ky institucion është bindshëm ma i besueshmi dhe ma profesionali në Kosovë, atëherë sigurisht se merita kryesore shkon nivelit prej leadershipit e të poshtë. Pra prej generalëve,
deri në oficer, sipas gradës detyrës përgjithësisë. Pra nuk ka pas asnjë situatë në cilën FSK-ja ka mbet, peng e mos zhvillimit ose mos procesit të tranzicionit për shkak të një ose dy individi ose oficeri për shkak mos kryes punës ose elementet tjera. Se pa edhe që s'ka mirë, se ka qenë në kontrol dhe nuk kanë pas në kompetencë dhe mesat. Se ka që nuk është krejt bashkë. Edhe ne kemi rujtur FSK-n, por është... Po e tha me përgjithësi, sepse e ka mund heq pjesën e kampanjës së jashtme për FSK-n dhe tranzicionin e FSK-s. Ka shtet shumë të respektueshëm në Evropë, në cilën ne kur kemi shku me diskutu për tranzicionin e FSK-s, e kanë thonë te për qartë. Pra i ka thonë një general me 3 yje, udhëhecit vetë politik strategjik të ministrisë, i ka thonë kështë. Duhet me u thonë, zote ministër, që FSK-ja është institucioni me strukturë edukim ushtarak ma i profesionalizuar se gjitha shtetet e rajonit, edhe ato që janë në NATO. Dhe i ka përmend pasaj me emra dhe me raste se çka nënkupton ky dallim. Nuk bëhet fjalë për mungesë të një mandati caktuar, ose janë hulumtues të cilët kanë bërë dhe kjo po thotë se nuk kanë trajnime të duhura niveli lart komandues i FSK-s, ndërsa niveli mesëm po thotë i janë të jashtëzakonshëm. Trajnime, unë po flas një institucion shumë kredibil. Nëse jo thoni nuk e ka mirë. Na mundu me shpjegu cila është argumenti tjetër. Dhe se si është zhvillu kjo aspekt. Absolut, pajtohemi që FSK-ja ka shku me hapa shumë mirë. Po dikush e ka zhvilluat ata hapa. Po veç janë të gjitha ata, është këfori, janë shumë institucione. Po gjitha këfori, gjitha institucionet janë edhe për institucionet tjera, cilat nuk e kanë nivelin e njëjtë të profesionalizmit. Apo jo, në kuptimin prej përfundimit luftës, tranzicionis por në TMK. Pasaj transicioni ose transformimi i TMK-s në FSK. Njerëzit aty, me motivin më të madh qytetar dhe profesionale kanë barë edhe personale, edhe qytetare, edhe profesionale, deri në shkallën ku ky institucion është me gjitha vlerësimet për NATO-s dhe shteteve anëtare të NATO-s, institucioni më profesional ushtarak në rajon. Është tjetër gjë çështja kapaciteteve, mandatit për cilat tash po punojmë. Në aspektin e profesionalizmit nuk ka dilemë, nuk ka dilema. Tash, a është gjenerat e ri? Sigurisht që gjenerat e ri vazhdojnë matutje. Është gjenerat e shkëlqyshme e pjesës e akademisë, shkollave të jashtme të vendet të NATO-s. Momentalisht në 6 vende në Akademi Ushtarake janë pjesëtarët e FSK-s, kadet e FSK-s në raste të caktuara. Ka me qindra pjesëtarët FSK-s që kanë kaluar për trajnime shkolla jashtëzakonisht mira. Dhe gjeneratat sigurisht që shkojnë duke u ndruar, dhe kjo është karriera ushtarake. Por angazhimi dhe i tashëm ka qenë par excellence. Po çka i mungon tash? Pikë kadra, se ka që i mungon. Tash pajisjet e reja gjitha vynë për mirëmbajtjen e tyre. Kadra teknike i mungojnë. Për shembull, transporterat po i blim nesër, ato vynë me një herë me i bli, nuk kem jashtë qëllët e mirëmbajnë. Edhe këtu i merr kohë FSK-s të përgatitet. Duke i përgatitur këtë personel, duke i bler edhe pajisjet. Të pjesa komanduese, udhëhecëse, oficerët, sot gjenerata e parë e qendrës së studimeve universitare ka mbrin në gradën e majorit. Edhe majorat e udhëheqin ushtrijin. Pjesa në kolonelat, që gjithë kanë qenë në shkolla jashtë vendit. Memorandumet në këtë 10 vjeçarin e fundit, memorandumet që kena pas me shkollat e NATO-s, të gjitha shkollat e NATO-s i kanë pas dyert e hapura për FSK-n. Të gjithë janë të shkolluar. Jo, ndoshta nuk ishin shkolluar, por të gjithë kanë përcjell karrierën e vet ushtarake, se të gjithë kolonelat e përcjellin shoqërishin. Cili po shkon në shkollë, ky pe kryen këtë trajnim, mulet të shkojë dhone sepse aja ja mundson të avancojë. Vetëm shkollimet. Për shkak na kemi dy general, të cilët e kanë përfunduar akademinë mbretërore,
të mbrojtjes në Bretani të Madhe, ose në Mbretërinë të Bashkuar. Kemi një numër shumë të madh kolonelëve që kanë kryer War College. Kemi tash pjesor në West Point, për shembull. Pra ka situatë vërtet qëndrueshme të mirë. Zote Perteshi, nuk u pajtuan me ju, e kuptoj edhe pozicionet edhe deklaratat. Mirë po, folim pa nivelin e mesëm të menaxhimit FSK-së, sidomos oficerëve që kanë dalë prej akademisë. Qendra për studime universitare, që janë paramet përgatitur mirë dhe po tregojnë me medalje, por na folim për nivelin e lartë të menaxhimit, do thotë niveli senior, grada kolonel apo edhe generalve, do thotë krahasim me nivelin e trive që prej shkollës mesme ose prej fakultetit kanë filluar me edukimin ushtarak, edhe i kanë fitu gradat ose gjithçka gjaton kohës tu qenë pjesë ose tu qenë pjesë e strukturës. Niveli senior i kolonelëve ose i generalëve deri tash, pa edhe pse ligji për pensionimin e hershëm një pjesë edhe i ka largu, nuk e ka atë përvojën që do thotë që ndoshta që e kanë ushtrit edhe ushtrit rajonit përgjithësi, edhe nuk i takojnë nuk janë ushtarak karrierës. Ndoshta komandanti duket ka strat jashtë, por nuk e di shumica për tyre. Mirë, po prap me kalimin, do thotë me kalimin e ligjeve edhe me plot ose ligje për pensionimin e hershëm kur kalohet mosha, do thotë me zhvillimin e kohës, pjesëtar niveli mesëm i menaxhimit kalon nivel senior, edhe tamam merr edhe ve strukturën. Po normal edhe kur rritet numri, kur rriten mandati, do të ketë edhe avancime se ka raste që ka do të njerëz kanë grada, po nuk kanë edhe mundësinë me punu në ato grada që kanë. Faleminderit, shkojmë me një blok të reklamave dhe kthehemi në pjesën e dytë të emisionit kur do të bisedojmë për këtë pjesën mandatin 10 vjeçar që do ta merr FSK-ja se si do të transformohet për çdo 2 vjet apo 3 si është me ligj. Shkojmë me një blok të reklamave. Pas një bloku të reklamave, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për transformimin e forcës së sigurisë të Kosovës në ushtri të rregullt, e cila pritet të ndodhë në dhjetor sipas kryetarit të Komisionit po dhe Zv.Ministrit, zotit Ramadani. Është një problem që është shfaqur kohëve të fundit. Ne e dim që zoti Ramadani ka punuar shumë në ligje, pastaj edhe komisioni juaj në krye me ju. Kam lexuar shumë në media që ministri i FSK-së është ministër që nuk e kontaktojnë fuqitë më të mëdha siç është ambasada e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, po edhe shumë institucione ndërkombëtare. A ka vështirësu kjo punën për juve dyve? Unë e di që ti do të ikësh përgjigjes, do të thush jo kështu, jo anej, politikisht si e shihni zoti Shala? Unë për herë parë po një... Jo, ishte në media. Jo, ishte në media 2-3 ditë ka qenë media. Tash për media dhe ti e media. Po, mirë edhe është pranu publikisht që nuk e kontaktojnë. Unë deri me sot s'kam hasur një problem, ose një ambasadë, ose njëri prej vende miki që më ka thonë që nuk mujmë për shkak është pengesë nuk janë takuar, është publike, ka dalë publikisht. Unë përbes nuk e di. Edhe në diçka që nuk e di, edhe që nuk e shë vetë, ose që nuk e një vetë, edhe nuk e tham. Ato që po e thuti, kam dëgjuar edhe në media, edhe sot nga pyetja ju, edhe nuk kam përgjigje për këto. Unë kam qenë në prezantimin e ligjit të FSK-së kur zhmohen mbrana në Ministrinë e FSK-së, bashkë me ministrin jënë edhe fotografit, aty ka qenë edhe këfuri, edhe mes tjera. Po, ambasada amerikane dhe disa ambasada tjera, komunikimi ka qenë i shkputur publikisht në media, kam lexuar. Unë nuk kam informacione, se sot ministri gjindet të më dogon vizitë zyrtare në Kanada. Në Kanada, po t'ishte ashtu siç po thënë media. Jo, ajo është se me konë ambasada nuk e kish reagu, kish thonë ju. Nuk e di, unë nuk kam informacione. Do thotë ju nuk jeni, zoti Perteshi, jeni në djeni për këtu? Kom dëgjuar komunikim publik, për shkak që unë lidh me aktakuzën, po mënoj nuk ka diçka zyrtare që s'ka dalë as prej një shteti, as prej ambasadës vetë,
Ju po pa marrë parasysh nëse mund të ketë rezervime për 1 ose 2 persona, me rëndësi që procesi ka ecë, po vazhdon me ecë, atë procesi po përcillet, edhe ministri shumë aktiv sa komponon kuadër këtij procesi. Po diçka zyrtare të konvojit. Kemi pozit në Burim. Jo, është e punë e përbashkët. Ajo çka është jashtëzakonisht me rëndësi, është se komunikimi nuk është ndërprer asnjëherë mes ministrisë dhe po mes ministrisë, po jo mes ministrit dhe tjerëve. Shënë, unë po flas për procesin dhe kjo është pjesa më e rëndësishme e gjithë kësaj për cilën po flasim. Ne jemi në kulmin e suksesit të këtij procesi dhe komunikimet kanë vazhdu. Sot ministri është në Kanada. Jo dini që zoti Ramadani ka shkuar në Washington. Jo, nuk. Kjo është çu me tregu ndryshe. Nuk ka lidhje. Kuadër cilët ekip. Ministri shkon kuadër të ekipit. Jo, ka qenë edhe para këta akuzës. Temi të hapur. Nuk i di unë. Temi të hapur. Ministri duhet shkoj, zoti Perteshi për cilën këtu. Ministri është në Kanada në një vizitë zyrtare. Ka bërë vizita në këtë vendet e rajonit. Është e kuptueshme çka thotë kjo. Jo, po e them sepse ky duhet të më mbrojtësh. Po e them vërtetën. Është në Kanada. Nuk ka thënë vërtetën. Është në Kanada në forumin e sigurisë, forumin ndërkombëtar të sigurisë. Ka vizituar Shqipërinë, ka vizituar Kroacinë, ka vizituar Maqedoninë. Shpejti e ka dhe vizitë në shtet tjetër. Aspekti i procesit, sigurisht ne ndajmë detyra mes vetë tek e fundit, ai ndajmë detyra brenda ministrisë edhe në aspektin e informimit të partnerëve dhe të komunikimit më shpesh ose më të rregullt edhe të elementeve tjera. Unë po e them me përgjegjësi që asnjë situatë, cila do të qoftë ajo, nuk ka ndikuar dhe nuk ka pas asnjë ndikim në proces, dhe kjo është elementi më i rëndësishëm. Unë po them që ne punojmë në baza ditore me partnerët. Sigurisht që partneriteti dhe puna në baza ditore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka sjell këtë sukses. Këtu nuk duhet fare të kemi dilema. Me i proces, me element tjetër, dikuj një bini përgjësi aty, dikuj një përgjësi këtu, ajo që është e ndarë së detyra pasaj për të menaxhuar çfarë do lloj situata. Përgjigja ke politike po nejse. Sa vjet shumë e sinqert, por shkuara jote në Amerikë ka tregu që ka të lashe. Nuk është pak a shumë nivelet e larta shkohet në për ato dhe keni shkuar ju. Sa vjet i merr krimi i ushtrisë? E thatë një 10 vjeçar. Që kjo tema më e mirë. Më e mirë. E di se se nuk ishte çeftë. Kjo është tema më e mirë. Na tregoni këto 3 fazat zoti Ramadani. Për këto 3 fazat edhe ju zoti Shala, edhe ju zoti Perteshi se si do të rrjedhin. Shkoj me ju. Po, janë 3 fazat të këtij 10 vjeçarit, cilën sigurisht ne do të tentojmë ta mbajmë si të tillë. Megjithëse planet gjithmonë janë fleksibile dhe mund të jetë situata të cilat evoluojnë edhe sipas kontekstit edhe sipas kapacitetit dhe nevojave. Në fazën e parë që është 3 vjeçare, është kryesisht ndryshimet ose tranzicioni, transformimi i aspektit të rregullatives, procedurave, pastaj fillojnë elementet e para të ndërtimit të kapaciteteve të reja, sepse fillon me tradokun, me trajnimin e doktrinat, si elementet të domosdoshme për ndërtimin e bazës më pastajshme. Te rekrutimi do të ketë ndarje graduale sipas viteve. Fillohet më njëherë në vitin e parë me rekrutim të pjesëtarëve të ri në numra të mjaftueshëm që mund të mi përballu FSK-ja. Edhe tash ky numër i mjaftueshëm mund të jetë dikon 350-400 në vitin e parë. Pastaj shkon në rritje dhe rritje graduale, prapërsisht ashtu. Dhe pastaj faza 2 që është po ashtu jashtëzakonisht e rëndësishme, kur pothuajse kompletohen regjimentet në kuptimin e organizimit të tyre, njësive të nevojshme, dhe faza 3 që është pastaj ai kompletimi ose arritja e kapacitetit plota operacionale me gjitha njësitë dhe aspektet organizative që i ka FSK-ja. A mund të jetë më shpejt, mund të jetë më fleksibel? Mund të jetë më fleksibel, kjo varet prej shumë rrethonave, por qëllimi ynë është ta mbajmë ritmin e tranzicionit në këtë 10 vjeçar, si
proces gradual, pra, sepse një prej argumentet kryesore është që tranzicioni i FSK-së është proces legjitim dhe gradual. Pra, legjitim sepse respekton institucionet, kushtetutën, ligjet, komunitetin dhe gjithë, dhe gradual sepse ne nuk do të bëjmë gabime në përmbushjen e kapaciteteve. Ndoshta dikush mund të thotë bëhet për 3 vjet, por mund bëhet por me shumë gabime. Dhe kjo nuk është qëllimi i bërjes së këtyre gabimeve, sepse duhet të mbajmë standardin, modeli i standardit do të jetë amerikan, i cili e mbulon respektivisht nuk e kontradikton, nuk është kundër modelit të NATO-s, ose standardit NATO-s në përgjithësi, sepse standardi NATO-s në thelb është standard amerikan. Çka po ndodh me largimin e minoriteteve pjesëtare të FSK-së nga FSK-ja? Ju e thatë se gjatë dëgjimeve publike kemi has edhe nga minoriteti serb që kanë dëshirë të aplikojnë për ushtar në FSK. Është ashtu? Sakt. Por është pjesa tjetër zoti Shala që po ka presion për t'u larguar. Tash si që jemi të njoftuar edhe jo dhe gjithë opinioni, Serbia do mundohet të shfrytëzon gjitha mekanizmat për të penguar këtë proces. Jo vetëm këtë proces, por kemi edhe tash edhe Interpol dhe shumë procese tjera. E vetmja mundësi për të penguar ose për të krijuar një hamulli të faktorit ndërkombëtar ka qenë presioni ndaj pjesëtarëve të FSK-së, që sot janë mena kodët të FSK-së, largimin e tyre nga FSK-ja për shkak të transformimit. Kjo ka qenë vetëm element që është munduar ta shfrytëzon Serbia për të larguar pjesëtarët e vet nga struktura e FSK-së. Aja ka arrit, një mjegull e ka arrit, por nuk ka arrit aty qëllimin se ku ka dash Serbia tjetër me këtë. Tash edhe vetë pjesëtarët e cilët janë largu për shkak të presionit, ata janë penduar shumë, por FSK ka rregulloret edhe besoj që duke respektuar rregulloret dhe ligjet nuk kanë mundësi më ata të kthehen në FSK. Pa ajo që është për të thënë ose është për të dërguar mesazh Serbisë se komuniteti serb nuk mund të dirigjohet komplet nga politika serbe, qytetarët serb. Edhe në dëgjimet publike që kam parë aty vullnet tyre që më të vërtet rinia nga komuniteti serb janë të gatshëm të jenë pjesë e FSK-së. Këto kanë dëgjuar edhe faktorin ndërkombëtar se kanë qenë aty edhe këshilltarët e komandantit KFOR-it, kadrët dëgjimit publik, edhe kanë pas njerëz tjetër që kanë qenë për të ndëgjuar se më të vërtet çka është duke ndodhur, edhe çka dëshirojnë komuniteti serb në kadrët FSK-së. Besoj që edhe kjo kartë ju ka djeg Serbisë, sa i përket FSK-së, edhe janë të bindur edhe faktorin ndërkombëtar që nuk mundet më të manipulon një politikë e mbrapsht me një popull të tërë në Kosovë, në këtë rast e Serbisë me qytetarët e vet, me qytetarët tanë, ta janë qytetarët, po me komunitetin serb brenda FSK-së. Dhe isha pak edhe te fazat e transformimit, nëse po gjithsesi se ju jeni gjitha ushtrit e botës sot janë në transformim. Edhe çdo herë janë. Çdo herë është. Aja që është rëndësi te kapacitetet fillestare që i përmeni Burimi, kapacitetet fillestare në shumica e emisionit, veç janë të mbrojtje qytetarëve, mbrojtje objekte, gjitha këto. Kapacitetet fillestare fillojnë të plotësohen në fushën e mbrojtjes. Kur në fushën e mbrojtjes, të gjitha dokumentacionet duhet të rishqohet, dokumentacioni aktual, jo që do të ketë shumë ndryshime, se rregulloret që janë punuar ata janë punuar se janë nxjerrë kadrët ligjeve dhe kadrët të standardeve të NATO, gjitha rregulloret, PSO-t, udhëzuesit, gjitha janë në kadër të procedurave të NATO-s. Edhe aty mund të jetë, po mund të ketë ndryshime sa i përket te fusha e mbrojtjes. Edhe përgatitja e personelit, rekrutimi gradual vjen duke përgatitur në atë krijimin e njësive të reja në kadër të mbrojtjes. Brigada e reagimit shpejt i ka disa kapacitete mbrojtëse, edhe për këtë arsye edhe në atë kohë është parapon në kadër planit atë saj që kjo brigadë mund të ambulon pjesën e komisionit ose pjesën e një force mobile reaguese. Nuk i vjen edhe shumë, këta kanë qitë një plan 10 vjeçar, sepse këtu ka të bëjë edhe me buxhetin, ka të bëjë edhe rekrutimi, nuk rekrutohet një vit, 1.000 vet, 1.000 vet për një vit, edhe ku dje me dalin penzion, dalin 1.000 për një vit. Po, është ato fazat cilat duhet
ka 200, ka 300, sepse kapacitetet e trajnimit që i ka në tradak nuk mund ma tepër të përballojnë trajnim, se nuk është vetëm një trajnim bazik. Fillon me trajnimin bazik, tani shkon trajnimi profesional, ran deri ku të përgatitet një pjesëtar për të përdorur atë raketën që thohet atje. Ato të kenë raketën. Zotë Perteshi si është raketën e mirë. Jo, raketën e bona se i kishte përgjigjes tash pes për armatim trone, dikur nuk u përgjigje. Transformimi buxheti. Po, kur është bërë vlerësimi ose rishikimi strategjik të sektorit sigurisë, edhe ku janë hartu dhe dizajnu kapacitetet edhe nevoja që i ka FSK-ja, edhe numri kuadri pajisje krejt janë bën përputhje me kapacitetet buxhetore që i ka shteti, kështu që këto kapacitete, këto armatime, këto pajisje që i duhen FSK-s nuk përballohen me buxhetin e shtetit. Kur kësaj na shtojnë edhe donatorët që pritet me mbështet FSK-n, sidomos shtet partner strategjik, këtas kryesisht SBA, Turqi, Britania, Madhe, Kroasi, këto janë 4 ose 5 shtetet që më shumë kanë me ndihmu FSK-n, atë nuk shon një problem shumë të madh që buxheti më ka problem për ndryshimin e mandatit misionit edhe kompletimin e gjitha pajisjeve dhe kompletimin e FSK-s si ushtri. Nuk është një problem. Se besoj që do të ketë problem kuadër buxhetit, edhe ashtu nuk kërkohet një buxhet shumë i madh për kapacitetet që i ka FSK-ja që pritet me pas. Po për rritjen e nga fjalën. Po edhe për rritjen kur shihet do thotë mandati 10 vjeçar që më kompletu këtë arkitektura e sigurisë, Kosova do të shkon po ka zakonisht rritje buxhetore, përputhje me rritjen buxhetore që ka shteti, ka më pas edhe po ashtu na përputhje ka më pas rritje edhe vetë buxheti FSK-s, po ashtu edhe parashihet rritje e buxhetit shtesë. Mirë, po ajo që mundet me u bë, nëse mundet është standardet e NATO-s që i kanë për misionet e mbrojtjes, nëse mundet FSK-n veç ato me mbështet. Do thotë, nëse do me bëni ushtrim me standardet e NATO-s, 10% që i takon për sektorin e mbrojtjes nuk ka nevojë më shumë dhënë FSK-s, me atë dorë buxhetore më bë, nuk është një problem i madh dhe pas një problem mundet me urrit FSK, por më duket as gjysma asaj që është e përcaktuar me NATO nuk e ka FSK-ja tash me buxhet. Fakt tash me buxhet pavarësisht se sa llogaritë saktë GDP-ja. Po llogaritë që dikon rreth 0.8% e GDP-s për FSK-n. E vërtet asnjë s'ka qenë më shumë, por kjo do të jetë në rritje graduale, por e vazhdueshme. Sipas planit të shtepërheqësor do të ketë rritje të dukshme realisht në krahasim me këtë që ekziston, dhe ne synojmë që brenda një periudhe rreth 6 vjeçare, ndoshta më afru te 2% i GDP-s, por kjo prap sipas mundësive dhe kapaciteteve për absorbimin aty në mjeteve. Në njëjtën kohë ne duhet të jemi të jashtëzakonisht kujdesshëm që të mos prishim ose mos disbalancojmë buxhetin e Kosovës për programe tjera. Sepse ky buxhet, kjo GDP e Kosovës ndohet në sektorë të ndryshëm, edhe nëse nevojat, sepse sidomos në kohën që jetojmë, shtetet po kanë nevoja pak më shumë tash të investimit në programet mbrojtjes në ushtritë e veta, po duhet të ruhet balanci me programe tjera dhe afrimit të 2% i GDP-s Kosovës për një periudhë 6 deri në 8 vjet, besoj që është përgjigje e mjaftueshme, duke llogaritur diçka se megjithatë FSK-ja edhe gjatë këtyre viteve, por edhe në vitet e ardhshme, ka pasur mbështetje të vazhdueshme, donacione jo vetëm në pajisje apo elemente tjera, por që është marrë rëndësishme për mua është në shkollim. Shkollim, edukim, trajnim, e gjitha këto, që janë vlera jashtëzakonisht larta nëse kur ta vlerësojmë së bashku. Vlerat e këtyre donacioneve janë jashtëzakonisht larta për buxhetin e Kosovës. Vetëm llogaritme në pjesëtar, kolonel tashmë atë FSK-s që kryen War College ose kolegjin e luftës ose generalt ose që kanë kryer në Britani të Madhe apo gjitha nivelet tjera, ato janë jashtëzakonisht kushtueshme dhe si tilla të mundesh me llogarit si programi i mbrojtjes, do thotë jo prej buxhetit të Kosovës, por si të përmbledhura. A keni suspenduar ushtarin i cili është kapur me drogë, pardje? Është në procedurë, besoj që gjatë këtyre ditëve merret vendimi për të, nuk jam saktë i informuar sot nëse ka ndodhur më herët para se me hynë emision ose jo,
Por kjo është procedurë e rregull që... Po keni informata që është ka bët procedura për Po, procedura është e domosdoshme. Po, mirë dhe se po pës, ju e një zëvës minister. Mësë me këni përgjigjet, ta dim a është suspendua ju, sepse ishte skandal doli në media. Pjesore është kalon në përkret procedurat ushtarake disiplinore të FSK-së dhe merë përgjigjen ose suspendimin sipas vlerësimit të atyre procedura. Për këto nuk ka asnjë ikje as përgjigjes as ikje të realitetit. Rasti ka ndodhur, procedurat e përcaktojnë çka ndodh në raste të tilla dhe kjo është vendim këtij i qartë. Faleminderit. Interpoli për fund, pasi biseduam shumë për ushtrinë dhe me shpresë që Skender nuk ta dy prap nuk do t'i bimë pishman si qeveritë e kalume, por do ta votojnë ligjin dhe do ta kemi ushtrinë deri në fund dhjetor siç garantuan këto. Për Interpol ku i kemi, që kemi gjasat edhe ju zëti Shala. Nesër pas nesër pritet të bëhet votimi. Ka shumë ujë që qeveria ka caktuar një ekip nivel profesional më shumë se sa nivel përveç atij nivelit politik që lobojnë të shtetet që se kanë njohur Kosovën për me pranu Kosovën si antar matërit të Interpolit. Panema është bëni me sa kam informacion, me sa që punë është bëni punë kogja e mirë, sidomos prej këtij ekipi, shumë kanë udhëtuar, kanë bërë takime shumë të mëdha dhe është bëni punë tepër e madhe për me siguru njohje edhe me siguru votën e këtyre shteteve që janë neutrale ndaj statusit ose shtetet që nuk kanë njohur Kosovën për me siguru votën e tyre në Interpol. Serbia kishte tendencë të ndalonte sot komplet futjen në agjencë. Kanë tentuar, fati që është në ndërrimi i sekretarit Interpolit, kështu që sekretari i kaluar ka qenë më pro-serbe, kemi mujt me pas një problem shumë të madh me siguru në një agjencë, ushtruesit e tyre që përzavenson ato është më ka një qasë më të mirë ndaj shtetit, edhe aksidentale, kanë ushtues të tyre edhe ata si na. Jo, është aksidentale, po e vetmi aksident që Serbia nuk e ka menduar dhe që neve na ka përshtatë shumë. Lobime që është të bërë Serbia për momentin kundër pranimit të Kosovës në Interpol është diçka që shumë të madhe ka bërë, nuk është bërë diçka, është e paparë që është të bërë kundër Kosovës, madje janë të bërë një lobim shumë të madh se sa kur ka tentuar Kosova me bua antar i UNESCO-s. Mirë po, kanë frikë se me numra po e lexova mediat që kanë frikë se do të shohin plet arreste dhe asnjëherë në për aeroporte Kosovës do të mbesin edhe Jo, ata kanë frikë se nëse Kosova pengohet tash me bua antar më i ri Interpolit do të jetë një katastrofë diplomatike për neve, sepse mund të kemi një zinxhir të nëse aplikojmë me organizata tjera mos më pranu. Nëse kalojmë në Interpol do të jetë shumë më lehtë organizata tjera më pranu. Po, pikërisht kjo, votat janë pritet që me pos. Pa emra sepse pa numra kur gjë nuk po flos, po është do ka bëni punë shumë më dhe besoj që Zoti Shala, sekretari i Komisionit, kur keni biseduar me ekzekutivin, por edhe me kolegët se si është gjendja e përmendje edhe zoti Perteshi. Ne si Komisioni kemi një antar tonë që ka qenë në ekip për lobim, edhe ato kemi dërguar nga opozita për shkak të jetë. Ai është zoti Recep Selimi, i cili edhe sot është në Dubai në këtë konferencë. Sipas informatave që kemi marrë nga deputeti Recep Selimi, më duhet besoj që Kosova më duket nesër ka më votu. Nesër dhe pas nesër, nëse s'gaboj që në dy, pas nesër i Pas nesër i janë votimi. Kosova veç do t'jetë pjesë e Interpolit, do t'jetë një lajm i mirë për fund vetë, se qeveria do të krenohet dhe me diçka në fund vitit, do të krenohet edhe me Interpol, edhe me ushtri, edhe me ushtri. Besoj me shumë sene tjera, sepse me të arritura tjera nuk di çka më thonë. Interpoli dhe ushtria është pa dilemë. Interpoli është për momentin janë histori. Është historik, është një betejë shumë e madhe që fitohet ndaj Serbisë dhe e dekurajon për me marrë një ofenzivë shumë të madhe diplomatike. Edhe UNESCO e afrojnë Kosovën afër OKB-s. Janë dy mekanizma që e ndihmojnë që Kosova të jetë diskutuar për. Ju si zamënësi ministri i FSK-së dëshironi të shtoni diçka për Interpol, e di që jeni këtë fush, por tash i keni pak dyrte, pak i keni ndarë me punët, doni të shtoni diçka për? Jo, nuk kam qenë sigurisht se ky i angazhuar në këtë pjesën e Interpolit, por për asaj që duket dhe që gjasat janë të mira. Gjasat janë të mira, sepse ka pasur edhe metodologji të mirë të punës, por ka pasur edhe shtete sponsorë në kuptimin e mbështetjes, dhe nëse këto dyja kombinohen,
me një narrativ të mirë, që është pjesa e tretë. Tash unë spjegova saktë që kemi bërë tranzicionin e FSK-s. Pra ka pas metodologji të mirë punës, ka pas mbështetje sponzore, mbështetëse që kanë lobuar edhe të tjerë, dhe narrativi ka qenë keqësisht profesional dhe i kujdesshëm, jo politik, jo rahat gjakës, jo historik, por kjo duket që ka dhënë efekt. Faleminderit shumë. Dhe kryeministri edhe ministrat e kanë lënë për me punën dorë profesionistë, edhe besoj që kanë me pas sukses. Faleminderit shumë edhe një herë, ju falenderoj shumë sonte që gjetët kohë të bisedojmë për transformimin e FSK-së, të cilët gjithë qytetarët e Kosovës e presin, me shpresë që nuk do të bini pishman, por do të shkojë kjo drejtor, sepse qeveri tjera po mendoj presidenti publik, sepse presidenti i mori dokumentat për transformim dhe në fund u kthye. Shkues të nderuar, faleminderit për momentin dhe qëndrojmë me këtë vend.